Shqipëria do të një zyrtarisht eliminatorët e kampionatit Europian, që do zhvillohet në Francë në vitin 2016. Përballja e parë për kombëtarin Kuçezi do tjetë me Portugalinë në transfert. Sfida do zhvillohet ditën e sotme në orën 22:45 në Averio dhe pritet që tjetë mjaft interesante për faktin se mungesa e disa elementëve kryesorë në ekipin kundështar e bën ndeshjen më të barabartë. Kështu mungesa kryesorë e ekipit portugez është sulmuesi dhe kapiteni Ronaldo, i cili nuk është gati për shkak të një dëmtimi në gjuhë, duke mbajtur jashtë fushës për disa ndeshje. Megjithatë, trajneri i ekipit të Portugalisë Paulo Bento para ndeshjes u shpreh optimist për fitoren. Presim në ndeshjet e vështirë përballë Shqipërisë, që është një ekip që ka evoluar në vitet e fundit dhe ka përmirësuar organizimin, por kjo nuk do të ndryshoj strategjinë dhe ambicet tona që kalojnë përmes fitores, tha ai. Në krahun tjetër, edhe Shqipëria paraqitet në këtë sfidë me shumë mungesa. Valdet Rama, Basha por edhe Meha janë mungesa që vështirë se do të zëvendësohen 100%, por mungesat nuk e dremin as pak italianin që drejton kombëtarin Kuçezi. Vlerat e skuadrës portugeze janë të njohura për të gjithë, një skuadër që provon gjithmonë futboll. Pas zgënimit në botërorin e fundit, patjetër do të jenë më të motivuar për të nisur sa më mirë eliminatorët. Ronaldo është një lojtar fantastik, vlerët e të cilit janë të njohura nga të gjithë. Mungesa e tij krijon vështirësi për kundërshtarët tan, por Portugalia mendoj se është një skuadër zonje për të kompensuar vlerat e tilla, sa do të rëndësishme të jenë. Ne kemi ardhur këtu për të zhvilluar lojën tonë dhe për të provuar shanset tona. Respektojmë kundërshtarin dhe vlerësojmë nivelin e tij. Ne nuk kemi ardhur për shëtitje, do të shfrytëzojmë çdo mundësi për të goditur dhe për të arritur objektivat tona, deklaroi trajneri përfaqësuese shqiptare Gianni De Biasi.